Ishte viti 1909 kur në një artikull në gazetën Lidhja Orthodoxe, Mial Grameno pas dasmës së shahin kolonjës me Nevruzën, të bie në Naim Frashrit, u thurte lavde sazeve të Leskovikut, që i bën dasmorët të harronin për një moment se ishin në Stamboll e të pandenin se qenë në të bukurën në Shqipëri. Ishte fjalla për familje në Leskoviku, me të cilën lidhe tradita e muzikës populore qytetare iso polifonike, me sazet e Shqipëri së jugut. Një libër shoqëruar me një CD, Sjell për herë të parë trashëgiminë atyre që konsiderohen si themeluesit e kësaj tradite, Sazet e Selimit dhe Afizes dhe Ajdin Leskovikut. Akademiku Vasil Tole publikon një njësi muzikore regjistrime të viteve 20-30-20 të shekullit të kaluar, pjesë e trashëgimis botrore të UNESCO-s. Një repertori që muar i muzikanve dhe sazë gjinve shqiptar, i regjistruar nga shtëpit më të njora diskografike të kosë nga Britania e Madhe në shtetet e bashkuara. Komunikimi i generatare të reja të shqiptarve me këtë traditë është ndërprerë përshkaj që të vështirësisë teknologjike, pasi i disjet sot kanë dalën, ose disjet vinil, biles këta janë dhe më të eshëm se vinili, kanë dalë nga qarkullimi dhe dueshe që disa modelet më të mira, dhe për fat kam 20 modelet mira aty, që të cilat janë në gjendjet mirë për të dëgjuar pas procedurave teknologjike që bëmë, mundet të provojnë që jo vetëm që kjo të rashgimi, vlen edhe për brezat e sotëm, por do të shërbej dhe si një loj balafacimi mes bartësve më të rinjë të kësaj trashgimia për ta krasuar me mjeshtrat.